Shikues të alert, mirë mbroma, përshëndetje nga ekrani i News 24. Do flasim në këtë emision të sotëm për konsumatorin, një temë e dedikuar në fakt konsumatorit, jo thjesht në mbrojtjen e tij për një çështje të caktuar, por në kuadër të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, gjithë punës përgatitore që po bëhet. Sa rol merr dhe sa rëndësi merr mbrojtja e konsumatorit? Detyrat e gjithë institucioneve të Shqipërisë, organizatave të shoqërisë civile, e gjithë njerëzve që kanë influencë për të ndikuar në mbrojtjen e konsumatorit, në realizim, plotësimin e drejtave të tij. Do të flasim pikërisht për këtë temë sot. Për gjithë atë punë që po bëhet, në fakt, dhe që është bërë ndër vite, çfarë pritet të ndodhë në vijim, detyrat e Shqipërisë, në raport gjithmonë me mbrojtjen e konsumatorit, pra edhe në kuadër të integrimit evropian. Sigurisht, pjesa e integrimit evropian është mjaft e rëndësishme, por mbi gjitha, mbrojtja e konsumatorit në Shqipëri vlen për të theksuar. Do të diskutojmë sot për këtë çështje, pra për këto pikat për të cilat folim, por edhe të tjera që lidhen jo domosdoshmërisht me konsumatorin, me zotin Gledis Gjipali, është drejtor i lëvizjes evropiane në Shqipëri, apo e njohur ndryshe EMA. Mirë se vini në alert. Faleminderit për ftesën. Zotin Erion Tas është drejtor i Akademisë së Dynjimeve Politike apo ASP, kënaqësi që ju kam në studio. Faleminderit. Në Skype kam zonin Ersida Telitje, është drejtore e Qendrës Konsumatorin Shqiptar. Zonja Telitje, përshëndetje, kënaqësi që ju kam në studio, edhe pse në online në Skype. Mbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe ju për kohën dhe gjithmonë e gatshme për të qenë në studio. Zoti Gjipali, po e nis me ju, ndërkohë mikrofonat janë të hapur gjatë gjithë kohës, mund të hyni ju, zoti Tase, zonja Telitje. Në lidhje me pjesën e integrimit, me rolin e, me atë çfarë po ndodh aktualisht, por veçanërisht për pjesën e konsumatorit, rolin e konsumatorit, fuqizimin e tij, drejtat e konsumatorit. Po, në fakt ju e përmendët dhe në fillim që mbrojtja e konsumatorit lidhet shumë me procesin e integrimit evropian, pavarësisht se është diçka që ne na prek të gjithëve dhe procesi i integrimit duket pak më i largët apo në duar të teknikëve më shumë. Por do thosha që lidhja është shumë e ngushtë. Pjesa e standardeve legjislacionit që është për mbrojtjen e konsumatorit, tashmë është e gjitha vjen nga Bashkimi Evropian. Dhe Shqipëria ka detyrim për afrimin e këtij legjislacioni në masën 100% deri në momentin e antarësimit, pra është i proces që bëhet gradualisht deri në antarësim. Dhe në pas antarësimit, sigurisht, vetëm legjislacioni evropian do tjetë në fuqi apo në kuptimin legjislacioni evropian është legjislacioni brëndshëm më pas, është i njëjti. Në këtë këndvështrim, duke qënë se janë shumë të lidhur si tema, duhet parë, duke ndjekur zhvillimet e procesit integrimit, shofim dhe zhvillimet në fushën e mbrojtjes konsumatorit. Nëse kemi legjislacion të ri në nivel evropian, me njerë reflektohet në Shqipëri. Kjo për faktin që ne tashmë kemi pothuajse një tregti në masën 95% liberalizuar me Bashkimin Evropian, pra hyn pa dogan mallrat evropian, ne mund të eksportojmë pjesën më të madhe, por mjafton të kemi certifikimet, standardet e duhura. Dhe kjo pjesë e bën shumë të lehtë në një farë mënyrë për prodhuesit, për tregtarët, për ata që prodhojnë. Por për të kuptuar standardet evropiane, por për qytetarët, për konsumatorin e thjesht, sigurisht që ky proces ka ndërlikime, duhet shpjeguar, duhet trajtuar në mënyrë të tillë që të vijë të kuptueshëm tek konsumatori, duhet lehtësuar konsumatori në problematikat të ndryshme që dalin, po ashtu dhe subjektet e ndryshme cilat përballen me këtë ndryshim legjislacioni në vazhdimësi. Dhe duke u nisur nga çfarë ndodh në nivel evropian, më pas ne mund ta zbërthejmë se çfarë ndodh në Shqipëri apo çfarë pritet të ndodhë në vitet e ardhshme. Disa javë, ndoshta pak javë më parë, një përfaqësi e Shqipërisë, institucioneve që merren me mbrojtjen e konsumatorit, ishin në Bruksel dhe raportuan. Pra takimi bilateral me Brukselin, por sigurisht baza ligjore është përafruar. Pra jo e gjitha sigurisht, por ka pasur përparësi. Ka pasur ecuri të mirë dhe ky ka qenë vlerësimi i Brukselit në fakt. Por a duhet kemi disa institucione tona më të fuqishme për zbatimin e legjislacionit gjithmonë për konsumatorët? Po, zbatimi sepse nëse flasim për shembull për lëvizjen e lirë të mallrave, çështja është se edhe duhet i kontrollosh.
Po, duhet të ketë disa institucione halka kontrolluese. Ka kushtzime patjetër, nëse ne flasim për afrim legjislacioni apo transpozim legjislacioni europian, shpesh bëhet një gabim që mendohet sikur është vetëm miratimi i ligjit apo dhe akteve nënligjore dhe mjafton kaq. Në fakt nuk është e tillë, sepse koncepti i transpozimit legjislacioni nuk kupton domosdoshmërisë zbatimin e tij. Dhe Bashkimi Europian ka masa të rënda penalitete në rast mos zbatimit legjislacionit për vendet antare. Për vendet që janë në proces antarësimi si ne, sigurisht që ka penalitete në kuptimin e kufizimit të mbështetjes të fondeve apo të asistencës teknike apo vonimit të procesit negociatave. Por zbatimi është i pandashëm nga miratimi legjislacionit. Dhe të zbatimi nënkuptohet burimet mjaftueshme njerëzore, kapacitete infrastrukturore dhe mjete, pra sidomos tek mbrojtja e konsumatorit, laboratorët janë shumë të rëndësishëm për të kontrolluar sigurinë ushqimore apo dhe konformitetin e produkteve. Dhe kjo është domosdoshmërisht e lidhur me legjislacionin. Nuk mund të flasim për ligje të mira nëse nuk janë zbatuar. Nuk janë zbatuar, ne nuk e dim nëse janë ligje të mira kur nuk zbatohen. Dhe Bashkimi Evropian gjithnjë më shumë po e vlerëson jo vetëm Shqipërinë, po dhe vendet e rajonit në tërsinë e tyre. Pra, jo vetëm miratimi ligjeve formal, por zbatimi i tyre deri tek zbatimi në gjykatë. Pra, kur e drejta nuk vendoset dot nga institucionet, por qytetarët shkojnë në dyert e gjykatës dhe marrin vendime të drejta. Dhe i gjithë ky proces, vetëm nëse është ky cikël i plot, atëherë mund të quhet që legjislacioni është parafruar siç duhet. Dhe këtë vlerësim Bashkimi Evropian e bën çdo vit me raportin e tij vjetor, por tani do e bëjë në mënyrë më detajuar gjatë procesit paraprak të negociatave, që procesi tash i quajtur screening, dhe gjatë negociatave kur do hapet kapitull specifik do të jetë akoma më i detajuar. Zotitase, në fakt, Lëvizja Evropiane në Shqipëri, në bashkëpunim me Akademinë e Studimeve Politike, kanë zbatuar për 2 vjet një projekt i cili përfundoi nga informimi të veprimi, fuqizimi i organizatave të shoqërisë civile për mbrojtjen e konsumatorit. Dhe në kuadrë të këtij projekti, një prej komponentëve ka qenë ajo e quajtura që u quajt pra shkolla për mbrojtjen e konsumatorit dhe integrimin evropian. Çfarë ishte vetvete ky komponent i kësaj iniciative? Duhet falendëruar edhe Qendra Alert edhe emisioni juaj i cili ka arritur të promovoj edhe të bashkëpunoj të cilë dhe eksperiencen për këtë program. Në fakt, duke vijuar aty ku nisi diskutimi me Gledisin për pjesën e negociatave e integrimit evropian, i gjithë ky proces nuk mund tjetë vetëm proces i institucioneve, i atyre zyrtarve, burokratve që ulen në tavolinë dhe diskutojnë në njëra mpalë Brukseli në anën tjetër Tirana, zyrtare, por është një proces që kërkon bashkëpunimin e të gjithë aktorëve. Dhe aktorët tjerë janë grupet e interesit, janë biznesi, i cili është i prekur dhe interesuar për të zbatuar të standarde për prodhimin, për sigurinë e konsumatorit, për sigurinë ushqimore, për çdo lloj produkti tjetër, por janë edhe vetë ekspertët të cilët përfshihen me ekspertizën e tyre në këtë proces, sillin ekspertizë nga universitetet, sillin nga organizatat e ndryshme shoqërisë civile, janë gjithashtu dhe qytetarë që duhet të ndërgjegjësohen. Dhe pikërisht në momentin që ndodhim aktualisht, kur ka nisur procesin negociatave, qytetarët duhet të jenë ata që ushtrojnë presion pozitiv që ky legjislacion masiv ndonjëherë dhe i vështirë për të kuptuar, të mos mbetet në letër, po të zbatohet, sepse në rastin e konsumatorëve çdo qytetar është i prekur nga mos zbatimi i ligjit, keq funksionimi apo paqartësia që mund të ketë një ligj për të zbatim. Programi pikërisht të kishte për qëllim, për synim që të krijonte një grup ekspertësh të pavarur. Ne patëm mundësinë që të trajnojmë në një cikël me një shkollë të mirëfillt, shkollë për konsumatorin dhe integrimin evropian. Unë isha pak skeptik në fillim nëse do të kishte interes nga
ekspertët e fushës nga kimist, farmacist, por edhe profesor të ndryshëm nga lektor të universitetesh, por dhe vetë të rinjtë të cilët kishin interes në të mësoni më shumë njëritë të tyre mbi kapitujt, mbi të drejtat, detyrimet, mbi çdo aspekt të çështjes së sigurisë të konsumatorit dhe shpresoj që këta të jenë nukli i parë apo të jenë ata aktorët e parë të cilët do përfshihen në monitorimin e mënyrës se si zhvillohet procesi negocimit në këto kapituj, por pse jo edhe të jenë grupe interesi të mirëfillta të cilët do të ulen në tavolinat zyrtare me Brukselin, do të japin ekspertizën e tyre dhe mund të marrin përsipër të zbatojnë edhe negociatat në kuadër të angazhimit të grupeve të tjera përveç atyre që janë negociatorët zyrtarë të qeverisë shqiptare. Të shpresojmë që gjithashtu edhe publiku të ketë filluar më shumë të ndërgjegjësohet. Është momenti që të kuptohet që negociatat nuk janë më në fazën e raportimeve për nivelin e demokracisë, për nivelin e zgjedhjeve, lirive bazike, tashmë po hymë në negociatat mirëfillta, po hymë në diskutime konkrete mbi çështje standardesh dhe Bashkimi Evropian ne do të jemi dhe në 10-15 vitet e ardhshme do jemi të do të theksi kryesor fokusi i ecurisë së vendit tonë do të jetë te këto standarde, sepse Bashkimi Evropian do të interesuar që qytetarët e tij të konsumojnë produkte që vijnë nga Shqipëria me standardet evropiane, qytetarët e tij që jetojnë në Shqipëri të jenë të sigurt për ushqimin, për produktet që konsumojnë, por edhe vetë produktet evropiane të kenë të njëjtat favorizime kur eksportohen, kur vijnë këtu në Shqipëri dhe respektohen të njëjtat rregulla si me produktin shqiptar as me produktin nga pjesë tjetër të Bashkimit Evropian. Shkoj pak te zona e elitës, sepse në fakt njerëzit që janë në Skype gjithmonë ndihen kështu si të lënë pas dore. Ersida, do doja të mendimet tuaja në fakt në lidhje me shqetësimet e sotme të konsumatorëve shqiptar, pastaj ndalemi edhe në hapa tjera ose nëse ke edhe diçka për të vijuar pas Gledis dhe Erionit. Atëherë, në lidhje me ata që ka thënë para fort, sigurisht që përfshirja e konsumatorëve është nga komponentët kryesorë dhe praktikisht të pasim një përfshirje konsumatorësh dhe qytetarësh të procesit integruese, do duhet që fillimisht të jenë të informuar, të ndërgjegjësuar, të kenë rritur nivelin e tyre të informacionit dhe më pas të jenë pjesë e tryezave të ndryshme, qoftë platformës partnerëtit në Grimit Europian, apo për shkuar deri në Bruxelles, kurse u tha nga para folqit. Aktualisht në nivelin e përgjithshëm të konsumatorëve në Shqipëri, pavarësisht përpjekjeve të organizatave të shoqërisë civile, e të themi aktiviteteve të ndryshme që janë kryer, pavarësisht leksioneve të ndryshme që mund të jepen auditore, në niveli i përgjithshëm është që sërish kemi konsumatorë që nuk janë plotësisht informuar dhe të ndërgjegjësuar në lidhje me të drejtat e tyre, ose konsumatorë të cilët janë skeptik në lidhje me ekzistencën reale të institucioneve publike, që do të thotë që ato ngrenë anketë ose kanë një shqetësim i drejtohen institucionit dhe më pas mund të marrin ose jo një përgjigje që është në favor të konsumatorit, apo kur nuk ka fare përgjigje. Në lidhje me... Po. Jo, nuk isha ndërhyrje, nuk isha ndërhyrje. Në lidhje me pyetjen, sepse pata një shkëputje të vogël, pra nëse kuptova drejt, çfarë janë ankesat kryesore ose çfarë kanë shqetësimet? Shqetësimet e përditshme të konsumatorëve shqiptar. Ato ose rrisjet më të mëdha, a? Po. Ne dim shumë mirë, qoftë si organizata apo edhe si aktivistë shoqërisë civile, që sot në momentin që pyet një qytetar apo këdo se çfarë jeti konsumator, shqetësimi kryesor vazhdon ende të mbetet siguria e produkteve ushqimore, ndoshta sepse ushqimi sot është ende më i ndjeshëm. Që në çdo rast shqetësimet kryesore vijnë për sa i përket sigurisë ushqimore, produkteve, cilësisë së tyre. Por poshtë kësaj, po ditët e fundit ajo që është ndjerë shumë është rritja e çmimeve, dhe në fakt ne kemi pasur disa ankesa nga qytetarë apo nga grupi qytetarësh, me qëllim mbrojtjen jo vetëm të interesave individual, por interesave kolektiv të konsumatorëve, në rritjen e çmimeve, shpeshherë të le të themi të pa ekuilibruar ose të pa kontroluar nga tregtarët të veçantë apo nga një grup tregtarësh. Dhe sikurse e dim, ka një le të themi një gap ose një hapësirë ligjore se cili është institucioni kompetent me mundësinë për të kontroluar çmimet tek tregtarët e pakicës.
vazhdon ende të mbetet në hierarkinë e ankesave, sigurisht në majtë të hierarkisë, problematikat me kompanitë telefonisë celulare, qoftë përsa i përket tarifave shumë të larta, qoftë përsa i përket, dhe të themi, zgjatjes së kontratës, apo përdoritjes së kontratës, pa marrë përfshirje para prakë të konsumatorit për në mënyrë të heshtur, shpeshherë duke ndryshuar dhe planin tarifor. Dhe ajo që është problematike për, jo vetëm për Shqipërinë mendoj, por edhe për vendet e rajonit apo edhe shtetit bashkimi evropian, mbetet deri, domethënë në Shqipërinë mbetet tregtia online apo kontratat elektronike ose kontratat e lidhura në largësi, ku sot konsumatorët hasen me produkte të cilat nuk përputhen me përshkrimin ose nuk përputhen përse për këtë natyrës, përse për këtë cilësisë, dhe e kanë të pamundur për të mund për të ndryshuar, për t'i zëmëtuar ato me një produkt tjetër, për t'i kësyrë, apo për t'marë më mbrapshë dhe çmimin e paguar, për shkak se të tregtia elektronike, ose kontratat elektronike, vazhdojnë edhe të mbeten në tregjet informale, që ose e deklaruar në institucionet publike. Dhe ajo që ndodhë është që pavarësisht se vetë konsumatorët ankohen, pavarësisht se organizatat ankohen, është tuaj se pa mundur që të realizohet gjurmueshmëria e tyre, me qenëse në pjesë më të madhe të rastit, sa tregtarë në fakt janë të parë regjistruar dhe përfaqësuesi është vështirë që të gjenden dhe realizojnë vetëm tregti nëpërmjet rrjeteve sociale. Qartë. Më fal, një herë lutem. Ka ndonjë pyetje tjetër? Jo, vetëm po e vazhdoj unë bisedën me ju. Ju përmendet pjesën e rritjes çmimeve në fakt, por frikshëm interesat e kredive janë rritur këto kohë. Kur themi këto kohë për shkak të inflacionit dhe mund mos kenë rritur bankat për shembull interesin e tyre, por interesi i kredive në euro për shkak të libor e euros, që ndoshta nuk është ndorën e bankave tona, apo edhe në lek, janë rritur ndoshta edhe me 25% ajo vlera e këstit mujor. Dhe në fakt, askush nuk dëgjohet për këte. Mund të jetë parashikuar në kontrat, por ndoshta institucionet du të kenë një ndërhyrje, sepse në fundit mbrojtja e konsumatorit është kjo, du të gjetur mekanizmat e mundshme që interesat mujore mos të ndorën ka shumë gjepat e tyre. Ju keni kapur një çështje shumë sensitive, për cilën ne edhe bashkë kemi diskutuar më shumë shpesh. Çështjet e kredive konsumatore vazhdojnë ende të mbeten një nga shqetësimet kryesore të organizatës që drejtoj të gjithë qytetarëve, mjedisit për rreth. Jam shumë e bindur që qoftë ju në studio, po ashtu edhe regjia, apo të qytetarët që na dëgjojnë, kanë një person në familje, në rrethin shoqëror apo në komitetin ku ata bëjnë pjesë, një individ i cili ka marrë një kredi konsumatore, që mund ta ketë marrë qoftë nga institucionet të ndryshme financiare apo nga institucionet bankare dhe sot gjendet me një rritje shumë të lartë të këtyre interesave. Problematika kryesore është që së pari, pavarësisht kontratave të kredive konsumatore, po e theksoj zoti Sokolaj që këtu po flasim vetëm për kredit konsumatore, jo kredit e tjera që janë të siguruara me një hipotekë që nuk përfshin brenda. Edhe kredit hipotekor njëtin problem kanë. Dakor, po i qëndrojmë strikt konceptit të mbrojtjes së konsumatorit, ajo që rregullohet pak nga kuadri rregullator për mbrojtjen e konsumatorit. Kredite të tjera pastaj rregullohen, në fakt rregullohen me të njëjtën rregullore të Bankës së Shqipërisë apo dhe me aktet të tjera, por le të mbetemi këtu pasi çështja atje është më sensitive. Edhe pse atje njerëzit pastaj humbasin banesat e tyre. Ajo që është problematike është që pavarësisht se ka një kontratë të shkruar, ku institucionet bankare deklarojnë që në fakt qytetarët kanë informacionin e duhur, por vetë karakteristikat që mbahet kjo kontratë, pari ata duhet marrin të gjithë kohën e duhur dhe institucionet janë të detyruara që t'i shpjegojnë në detaje çdo komponent. Ajo që ndodh është që qytetarët nuk marrin informacion mbi atë që quhet kosto totale e kredit, që do të thotë vlera e kredit që ata kanë marrë plus interesat dhe shpenzimet e tjera, nuk kanë informacionin e duhur për atë që quhet norma efektive e interesit, NEI, ku përfshihet në fakt edhe pikërisht këto ndryshimet që ju tha, sepse pavarësisht se qytetarëve mund të thuhet që ju jeni të marrë një kredi me interesa fikse, që rezultati ndryshimit pikërisht të Euriborit, që reflektohet automatikisht në bankat tona, praktikisht kosti mujor ndryshon dhe ndryshon interesin në varësi të kësaj. Kështu që ajo që është shumë e rëndësishme është që kërkohet që këtu të ketë mekanizma kontrollues, është pikërisht Banka e Shqipërisë e cila duhet ndërhyjë në këtë raste në mënyrë që këto kredi të mos rëndojnë më tej jetesën, por dhe cilësinë e jetuarit të këtyre qytetarëve.
është më së qartë që faktën kur bëhet fjalë për konsumator, arsyet kryesore për cilat ata marrin kredi bëhet fjalë për plotësinë e nevojave të fizike, të shërë nevoja bazike të jetës ose për plotësimin e një pamundësie. Dhe sjellja më shpejt dhe më e kollajshme është pikërisht marrja një kredie e cila në fakt ka kosto shumë të nda. Që që në këtë kontekst, pavarësisht politikave, pavarësisht kuadrit ligjor, urtaj dhe nga paraforcit në studio, është shumë e nevojshme që jo vetëm të kuptohet nga qytetarët, por dhe institucionet që janë dinjitatues ose në mbrojtje të konsumatorit të bëjnë gjitha politikat. Në rast se vetë institucionet nuk bashkëpunojnë me njëri tjetrin, është pak problematike, domethënë është diçka e zgjidhur situata për konsumatorin. Ersida, do kthehem sërish te ju, por gjithsesi mikrofonin e keni të hapur siç e thash edhe në fillim të programit që sa herë të keni dëshirë apo diçka për të shtuar, për ndërhyrë lirshëm mund ta bëni. Zoti Gjipali e përmenda pjesën e projektit pra 2 vjeçar që sa po përfundoi. Cilat ishin objektivat dhe çfarë komponentësh të tjerë kishte? E përmendën pjesën e shkollës për mbrojtjen e konsumatorëve të integrimit evropian. Por dhe aktivitetet tjera që kanë pasur dhe sa i kanë shërbyrë ato konsumatorit? Po, përveç pjesës rritjes kapaciteteve që mbulojnë përmjet shkollës e konsumatorit, ishte edhe elementi informus që është shumë i rëndësishëm, jo vetëm për konsumatorin, po dhe për vetë institucionet, për ato institucionet cilat mere me procesin integrimit, mere me mbrojtjen e konsumatorit. Dhe kjo realizohet në përmjet mënyrave të ndryshme, sigurisht takimet në për qytetet ndryshme të Shqipërisë, ishin pjesa më e rëndësishme do të thosha, sepse problematikat e konsumatorit shqiptar ndryshojnë nga një vend në një qytet në tjetrin, po ashtu dhe informimi ndryshon. Ka qytete që janë më të mëdhaja, kanë mundësi, kanë universitete, kanë biznese më të mëdhaja, pra ka një zhvillim më të madh, kanë më shumë mundësi. Ka qytetet vogla, cilat e kanë pothuajse pa mundur të marrin informacion në për institucionet e tyre. Pra do i drejtohen medias, që në përgjithësi luan një rol pozitiv, po ka raste që në fakt informacioni nuk jepet i plot dhe shpesh shkakton edhe efektin e kundërt që duhet të shkaktoj pra informacioni dur. Gjë që bën të kemi mungesa apo boshllëqe informacioni në vende ndryshme të Shqipërisë, gjë që duhet adresuar në mënyrë të vazhdueshme. Sigurisht aksionet tilla ndihmojnë, por nuk janë të mjaftueshme, duhet bërë më shumë si nga institucionet lokale, të cilat kanë shumë në dorë, kanë shumë hapësirë për të bërë, sepse janë drejt për drejt në kontakt me qytetarët e tyre. Ashtu dhe nga sektori i shoqërisë civile, i akademisë, cilët trajtojnë këto tema në punët e tyre, kanë bashkëpunime me universitetet apo organizata tjera europiane, pra kanë të mundur që këtë informacion dhe të fundit që vjen nga Bashkimi Evropian të mund të transmetojnë drejt për drejt, po ashtu dhe shkallën e parafrimit legislacionit shqiptar, shkallën e gatishmërisë së institucioneve shqiptare për t'u përgjigjur këtyre sfidave. Është një proces kompleks, por që kërkon një bashkëpunim, një bashkërendim, si të aktorëve jo shtetëror, ashtu dhe të institucioneve cilët janë përgjegjëse për këto fusha. Dhe ne u përpoqëm pikërisht për të krijuar këto ura ndërlidhje, jo vetëm informacion, por komunikim. Pra të kalohet në një stad më të avancuar, ku dhe qytetarët shprehin ato nevojat tyre dhe institucionet i dëgjojnë të nevojat dhe reagojnë, japin informacion, por dhe reagojnë në mënyrë institucionale ndaj problematikave të ndryshme. Është një proces, pra nuk fillon dhe mbaron në një ditë, në një vit, apo në një dekadë, është një proces i vazhdueshëm. Dhe këtu do thosha që ka dhe eksperienca nga vendet tjera që janë antarësuar, sidomos vendet lindjes apo të Europës qendrore që kanë një ngjashmëri më të madhe me ne për shkak të institucione, për shkak të asaj të kaluar të mëparshme dhe mënyrës së strukturimit të shtetit. Gjë që na ndihmon ne duke parë këto eksperienca për të mos bërë ato gabime që janë bërë nga këto vende, sepse ne nuk mund të krahasojmë shpesh gabohet, kur ne krahasohemi me vendet e vjetra antare, të ashtu quajturat vjetra, Italia, Gjermania, Franca, Holanda.
të cilat kanë krijuar këtë bashkëpunim midis tyre që tashmë quhet Bashkim Evropian, ka pasur emra ndryshëm gjatë historisë që në vitet 50. Pra kanë 70 vjet proces integrimi, se integrimi ne kuptojmë ngushtësisht vetëm integrimin ton Bashkimin Evropian, po integrimi është i vazhdueshëm në Bashkimin Evropian midis vendeve, midis rajoneve, pra ka një kuptim shumë të gjerë. Pra ka një eksperiencë shumë të gjatë dhe ne nuk mund të krahasohemi me vende të tilla me problematikën tonë. Ne duhet të krahasohemi me vendet që janë antarësuar së fundmi, qoftë Kroacia që është më afër rajon apo dhe vendet e Europës lindore, juglindore, të cilat e kanë kaluar këtë fazë apo ende kanë problematika sa i takon hapjes institucioneve që kanë kundrejt grupeve të interesit, qytetarëve. Dhe tek mbrojtja e konsumatorit, domosdoshmërisht, ne kërkojmë gjithmonë janë institucionet shtetërore, ato regulatore që duhet ndërhyjnë. Pra, nuk është një nga ato fusha ku mund të bëhet pa ndërhyrjen e institucioneve shtetërore. Domosdoshmërisht ka ndikim dhe prandaj dhe ky ndërveprim duhet të jetë i vazhdueshëm, mos të jemi në atë ndarjen që puna e institucioneve, puna shtetit është puna që bëhet vetëm nga këto institucione nuk duhet të ndërket ndërhyrje. Përkundrazi, koncepti evropian i qeverisjes është ai bashkëqeverisjes, pra që qytetarët përfshihen, konsultohen, japin mendimet tyre, tregojnë problematika të cilat më pas adresohen. Dhe ky është një proces i cili shtrihet në shumë fusha, jo vetëm tek mbrojtja e konsumatorit, por këtu është më i prekshëm, është një nga ato fusha në fakt që do tregoj dhe për fushat tjera, se si duhet zhvilluar, se si duhet ecur, në mënyrën që dhe konsumatorët të mbrojnë gjithë një më shumë, institucionet të evolvojnë, dhe procesi i antarësinë në Bashkimin Evropian gjithashtu të eci shpejt dhe në rrugën e dur. Zotit Ase, e përmendi edhe Zotit Gjipali, në fakt, pjesën e bashkëveprimit, por a vini re një qasje pozitive të institucioneve shqiptare për të reaguar, pra, për të reaguar, për qenë edhe bashkëpunëtor, që me organizata shoqëri civile, apo me çdo institucion, apo qytetar të mundshëm, në raport me mbrojtjen e konsumatorit, drejtat e tij, apo edhe çështje të tjera patjetër, pyetja e parë, dhe e dyta në raport, po kthehem pak tek shkolla. Sa mendoni si u ka shërbyer pjesëmarrësve së pari dhe përhapjes informacionit për konsumatorin pastaj nga ana e tyre? Ajo, po them, informacion që kanë marrë gjatë një viti. Institucionet në vendin ton edhe besoj në çdo vend janë gjithmonë nuk mund të ushtrojnë presionin e dur në rast të abuzimeve, shkeljeve, në rast se nuk janë të mbajtura në kontrol. Unë e prekim të gjithë pak a shumë që çdo institucion mundet të gaboj, mundet të toleroj, mundet të mos jetë të ushtroj detyrën e tij të jetë me dorë të fortë në momentin që qytetarët nuk janë të interesuar. Duhet ta shikojmë pak a shumë se gjithmonë është qasja e qytetarëve që janë institucione që nuk e bëjnë detyrën, po duhet jemi edhe ne si qytetar të vëmendshëm dhe të informuar, të angazhuar dhe të nxisim institucionet që të ushtrojnë detyrën. Në momentin që një qytetar konstaton një shkelje në sigurinë ushqimore, një biznes që nuk respekton rregullat e higjienës, një restorant ku mund të rrezikosh të elmohesh dhe ne si qytetar pretendojmë që nuk po e bëjmë asnjë denoncim, nuk po e ndjekim më tej edhe në rrugë gjyqësore, sigurisht institucioni nuk mund ta ketë forcën e dur për të shkuar deri në fund edhe mund edhe të çedojë edhe të pjesa e lidhjeve të biznesit, presioneve apo çdo forme tjetër që sjell mungesën e vëmendjes. Unë besoj ka raste të shumta pozitive që qytetarë që janë drejtuar gjykatave në raste të shkeljeve, të abuzimeve me kontratat caktuara, dhe kjo mund të jetë rasti i bankave, kredive konsumatorë që diskutojmë më përpara. Në rast se një mbrojtje e mirë ligjore, një avokat i dur sigurohet ditë ka eksperiencën e dur për t'i ndjekur edhe me rrugë gjyqësore, pavarësisht vonesave që mund të ketë aktualisht sistemi gjyqësor, është një mundësi për t'i vendosur përpara presionit, edhe bizneset private edhe institucionet për të mos toleruar. Asnjëherë në çështje që janë mund të duken si të tejkalueshme, mund të duken si çështje që janë
minore për para problemeve të tjera, por në rast se tolerojmë ne vetë që e psojmë nga këto mungesë respektimi e standardeve apo e sigurisë, nesër do të agravohet më tej dhe mund shkojë edhe më e madhe për dëmi. Kjo besoj është ajo që mund bëjnë si qytetar. Institucionet janë aty, në një moment mund të jenë të drejtuara mirë, mund të kenë stafet e dura, në momentin që s'kan vëmendjen, angazhimin e qytetarëve, përsëri mund të bien nga standardi. Këtë besoj synon edhe shkolla integrimit, ne synojmë që të kemi profesionistë të rinj, ishin profesionistë tash nga fusha të ndryshme, të cilët janë të informuar, në rast se ata informohen mundet që të krijojnë një rjetë profesionistës të cilët dinë se si ti ruajnë, si ti sigurojnë të drejtat e konsumatorit. Sigurisht bashkëpunimi institucional mes dikujt që është në administratën publike në një bashki të caktuar, në një sektor që ka detyra konkrete mbrojtje sigurie, në rast se i bashkëpunon me një profesionist një fushe private, në rast se bashkëpunon me një aktivist të një shoqërie civile apo një gazetar, ky bashkëpunim mund të sjellë sigurinë që ai standard që është në ligj, në letër, të kthehet në praktikë edhe në një treg ushqimor shumice shitjes në çdo rreth të Shqipërisë. Nuk është se ne po shpikim rrotën, është diçka që funksionon në shumë vende dhe që të jemi europian duhet të jemi në radhë parë qytetar të angazhuar. Jo vetëm për sigurinë ushqimore apo politikat e në përgjithësi të mbrojtjes konsumatorit, por për çdo aspekt të shoqërisë tonë. Në rregull, meqense po flasim për konsumatorin, fakt para se të shkoj në reklama kam një mesazh promocional. Veza është një produkt aq i domosdoshëm për organizmin ton, por edhe mëngjesi perfekt për sidomos për fëmijët. Veza përmban kolin, që ndikon në zhvillimin e trurit dhe kujtesës, përmban vitamina dhe acide yndyrore, të cilat trupi nuk i prodhon vet dhe që janë aq domosdoshme për rritjen e fëmijëve. E kur bëhet fjalë për fëmijët, asnjëri nga ne nuk bën kompromis për cilësinë. Prandaj, unë ju sugjeroj vezën e kuqe nga ferma Beata, vezë nga pula të shëndetshme të rritura në kushte optimale, të ushqyra që zogj me drithra natural dhe me ujrat nga malet e malësisë madhe. Kompania Beata zotron 3 certifikata cilësie, si dhe zbaton me përpjekmëri standardet më të larta të cilësisë në shërbim të rritjes besimit konsumatorit, duke garantuar sigurinë e tyre në gjitha proceset e punës. Këtë detaje e bëjnë vezën Beata më të mirën për tavolinën dhe fëmijët tuaj. Shkojmë një hapësirë të shkurtër publicitare e kthehemi sërish në studio. Jemi kthyer sërish në studio në këtë pjesë të dytë të alert ku po flasim për shqetësimet, problematikat e konsumatorit, por mbi gjitha për forcimin e rolit të tij dhe mbrojtjes drejtave të tij në raport edhe me integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Zonja Teliti besoj e kam në linjë, po e shoh. Atëherë zonja Teliti para 2 apo 3 ditësh keni publikuar në rrjetet tuaja në fakt qendrës konsumatorit shqiptar një njoftim, një thirrje në fakt për pjesëmarrje për Akademinë e Konsumatorit 5. Do na tregoni se çfarë është kjo akademi si edhe katërt para çfarë kanë qenë dhe çfarë planifikon të trajnojë sepse nuk besoj të jenë gjitha njësoj Akademia 5. E konsumatorit. Po, në fakt, në për të pesin vitë radhazi, me mbështetjen e Fondacionit German Friedrich Stiftu, ne organizojmë pikërisht Akademinë e Konsumatorit, por këto herë, me qënë se përshkak proceseve negociuese, kemi përshirë edhe më shumë komponent që lidhen me negociata. Akademia e Konsumatorit është planifikuar një platformë trajnimi për rreth 6 javë, le të themi, ose për 6 ditë me lektorë të ndryshëm, ku fokusi përfshihet jo vetëm drejt për drejt në dy kapituj tipik të mbrojtjes së konsumatorit, të njohura tashmë sikurse kapitulli 12 që lidhet përsisht me sigurinë ushqimore dhe kapitulli 28 që lidhet me mbrojtjen e konsumatorit dhe shëndetit publik,
por më gjerë, në fakt, edhe ne të përpiqemi këtë vit të bëjmë një disa trajnime ose disa leksione që do të lidhen kushtisht me proceset negociuese, cilat janë hapat që do të ndërmarë ose me cilat do të përballet shteti shqiptar, mënyrën e hapjes dhe mbylljes së kapitujve, me cilin kapitull do fillojmë dhe me cilin kapitull do do mbarojmë dhe gjithashtu ku është e mundur dhe ku mund përfshihet më tej qytetarët, komuniteti apo le të themi persona të ndryshëm që kanë interes, sikur se mund të jenë tregtarët, sikur se mund të jenë pjesa e akademisë apo pjesa e grupeve të caktuara informale. Fokusi dhe targeti i pjesëmarrësve, ashtu sikur se është parë vit pas viti, është jo vetëm të rinj, por kryesisht në punës të administratës publike që në fakt do të jenë pjesë e proceseve negociuese, dhe targeti jon është drejt organeve të qeverisjes vendore. U përmend pak më herët edhe nga paraforcet në studi që në fakt edhe qeverisja vendore luan një rol shumë të rëndësishëm në kushtin e mbrojtjes së konsumatorit, pavarësisht kompetencave të cilat i ka më kufizuara. Dhe kemi përfshim ose pak nga aplikimet që kemi pasur deri tani, sepse në fakt aplikimet vazhdojnë deri me datë 10 prill, kanë qenë kryesisht të rinj, pjesë të akademisë, por gjithashtu edhe tash në punës të administratës publike. Shumë interesant fakti që gazetarët, por gjithashtu dhe organizatat e gazetarëve janë disi më të tërhequr për të përfshirë në këtë lloj eventesh, pak nga eksperjenca që ne kemi nga katër akademitë më parshme në fushën e mbrojtjes së konsumatorit. Tipike për këtë lloj akademie është fakti që përfshirja në leksione e lektorëve të ndryshëm lidhet mbushësisht tash jo vetëm me sigurinë ushqimore, por dhe me mbrojtjen e konsumatorit në tërësi apo me kontrata specifike, por dhe me kapitujt të tjerë që janë mbushësisht lidhura me klasterin e dytë që lidhen me lëvizjen e lirë të mallrave shërbimeve, aspektet financiare dhe edukimi financiar që shumë rëndësishëm për konsumatorët, gjithashtu pjesa e shëndetit publik, apo mbrojtja e mjedisit dhe lidhja që ka mjedisi me konsumatorin, aspekte që lidhen me konkurrencën, faktën dhe të të pasë parasysh që ne kemi dhe raste pozitive, apo raste suksesi, apo dhe raste të tjera, të cilat nuk kemi pasë një vendim aq të favorshëm në raport me konsumatorin, aspekte që lidhen me kontratat problematike por dhe tipike që njohen pjesa më e madhe jona, sikurse është furnizimi me ujë, me energji elektrike, aspekte që lidhen me mos diskriminimin, pra kusha është shumë e gjerë. Përveç kësaj, ajo që vjen si risit, faktin që është ndjekur nga dy akademitë më parshme, është realizimi i disa vizitave studimore, ku pikërisht pjesëmarrësit e akademisë kanë mundësi që të njihen drejt për drejt me institucione të ndryshme publike që veprojnë në fushën e mbrojtjes së konsumatorit, por jo vetëm. Të paktën nga eksperjenca viteve më parshme, kemi realizuar vizita në Komisionin e Mbrojtjes së Konsumatorit, ku janë takuar drejt për drejt me kryetaren e këtij komisioni, kanë diskutuar, kanë njohur mënyrën dhe praktikën se si mund të ankohen, po edhe vendimet kryesore ose më të rëndësishme që kanë qenë në këtë pjesë. Kemi realizuar vizitë në Agjencinë e Mbrojtjes së Konsumatorit pranë Bashkisë Tiranë, si një nga bashkitë në fakt është për të vlerësuar që ka një numër shumë të madh në punë, si se ushtron më së miri të gjitha kompetencat në fushën e mbrojtjes së konsumatorit, pashtu dhe të komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi, dhe në fakt të herë vitë kemi pashkuar dhe një vizitë për në autoritetit kombëtar të ushqimit, me qënë se ushqimi vazhdon të mbetet, si kurse e thashë dhe më herët, që është jamë ndjeshme për konsumatorët shqiptarë. Për pos këtaj, kemi realizuar fushat ndërgjithuese, ku vetë këta individ në fakt, të cilët trajnohen dhe fuqizohen, duhet të them që ashtu si përmend në fakt edhe nga paraforcë, qëllimi nuk është që informacionet mbetet vetëm tek ta, qëllimi është në fakt që informacioni që këta marrin të shtrihet pak më gjerë në familjet e tyre apo dhe në komunitetin e tyre, duke qenë këta iniciator ose promovues të kushtet të mbrojtjes të konsumatorit, duke pasur informacion, duke drejtuar drejt institucioneve që mund të ankohen, por gjithashtu dhe duke dhënë shembuj pozitiv, ku nëse të gjithë qytetarët bashkohen së bashku dhe ankohen, në këtë rast edhe institucionet janë më të përgjegjshme, janë më efektive dhe mund të arrijnë që të marrin masa. Dhe kjo do të ndikojë jo vetëm tek këta qytetarë në fakt, por kjo do të ndikojë në kundërshtrimin personal, do të ndikojë gjithashtu edhe tek tregtarët, të cilët do të jenë më të prirur që të respektojnë dhe të plotësojnë standardet që lidhen me sigurinë ushqimore apo për produktet e ushqimore, të plotësojnë dhe të kenë dokumentacionin e duhur që lidhet me konformitetin dhe markimin se që është e njohur tashmë nga pjesa më e madhe e qytetarëve, apo ashtu të vendosin në treg produkte të sigurta pavarësisht vendit të tyre të origjinës që mund të jetë ose jo nga Kina.
Praktikisht në çdo vit kemi realizuar dhe video apo fshatën regjistruese, ndërsa këtë vit kemi një risi që synojmë që të bëjmë një manual në pas që do të ndjek, që do të përcaktoj se cilat do të jenë hapat, do të jetë përfshirja e të gjithë qytetarëve në pjesën e aspekteve apo le të themi kapitujve që lidhen me mbrojtjen e konsumatorit. Ersida, ka pasur një interes për regjistrim në Akademinë 5, pra një interes shtuar, sepse gjithmonë ka kërkesa? Po, në fakt është për të vlerësuar sepse kemi pak ditë që kemi publikuar dhe kemi një numër shumë të madh pjesëmarrësisht. Dhe në fakt ajo që vëre është që studentët janë, ose të rinjët janë kryesisht të interesuar për këtë pjesë, por sikur se theksova, vëmendja është ndryshme. Duke qenë se tashmë është bërë si traditë, sepse ne jemi në vitin e 5 që realizojmë këtë akademi, është shumë interesante fakti që fjala e mirë, nëse më lejohet ta them, kalon brez pas brezi, dhe janë pikërisht edhe vetë pjesëmarrës të akademive të mëparshme, të cilat kanë thuar, le të themi, kanë transmetuar këtë mesazh tek miqtë apo komiteti i tyre, po ashtu këto janë bërë dhe më virale në rrjetet e tyre sociale, ku të gjithë në fakt kanë reklamuar ose i kanë bërë publicitet, është për t'i falenderuar pikërisht për pjesën e akademisë space. Unë mendoj që fusha e mbrojtjes së konsumatorit, ose le të themi konsumatori jemi të gjithë, jemi për çdo gjë. Edhe një tregtar i madh apo i vogël që shet produkte ose realizon tregtinë në një fushë të caktuar, është konsumator për të njëjtat produkte që ai tregton, pa nga ana tjetër është konsumator për produkte të tjera. Kështu që përfshirja në këtë akademi në fakt nuk i drejtohet vetëm këtyre, por i drejtohet edhe janë ndërtuar në fakt edhe shoqatave të ndryshme që përfaqësojnë tregtarët, sepse nëse fuqizimi dhe ndërgjegjësimi do të jetë paralelisht me dy subjektet në marrëdhënie juridike konsumatorë, në të konsumatorët dhe tregtarit, mundësia që interesat të përbashkëta të përputhen, ku konsumatorët ofrojnë produkte të sigurta dhe tregtarët të vazhdojnë lehtësisht punën e tyre për të realizuar ose për të maksimizuar fitimin, mund të ecin në të njëjtën linjë dhe nga ana tjetër lecon dhe punën e institucioneve dhe të pasur më pak ankesa. Qartë. Faleminderit Ersida, do kthehem sërish. Zoti Tase, në fakt ju keni një eksperiencë të gjatë në media dhe zonja Telitje përmendi që ka një interes për të regjistruar në Akademinë e Konsumatorit dhe nga gazetarë. Unë e them herë pas herë, po shtroj në formë pyetje në fakt dhe mund ta diskutojmë. Një ndër problematikat sot që lidhet me konsumatorin është edhe paniku në media. Në fakt jo në media, në portale, se jo çdo portal duhet të konsiderohet apo mund të konsiderohet media. A përbon risk edhe për panik, për përhapje paniku në mënyrë të padrejtë, sepse kur ka një alert është e para dhe a i vend kjo pastaj edhe nën presion institucionet, se ka një presion që ushtrohet ndaj tyre dhe në i fut në atë kolapsin që nuk meren do të me atë alertin për cilin ka ardhur njoftimi, por do të meren me portalet e para dhe dyta, a i shërben edhe gazetarve informimi, a është i rëndësishme për ta, sepse edhe ata janë konsumatorës pari, por janë edhe në kontakt me informacionet ndryshme. Unë Në vo dhe zonja të liti mund dërhy, sepse e di që e ka eksperiencë në lidhe edhe me gazetarët në media. Do t'ishte mirë, optimali që çdo televizion të kishte një emision alert, si që shkuj juaj, dhe për fat keq... Këtë ekskluzivitet nuk duat ma marrë, në fakt. Duk do arinim do të ka shumë vite eksperiencë sa keni ju, dhe është për fat keq neve kujtohemi për problematikat të situatat, denoncimet që ndodhin vetëm kur janë në rastet rënda, kur bëhen masive, po për ditë, çdo ditë ka problematika që hasin qytetarët, po që nuk publikojnë sa duan. Dhe gazetarët, media është gjithmonë rend mbas momentit kur ka lajmë, kur ka skupin, kur ka lajmin e madhë, dhe për fatë keqë nuk e ka fokusin në çdo moment të këto çështje. Deri për para disa vitesh, kur isha dhe unë pjesë e kësaj media, kishte gjarje investigime për situata ku kishte abuzime me cilësinë e karburanteve, apo investigime të tjera që ishin dashur edhe shumë mund dhe gazetarët, edhe rrezik, edhe problematika më pas edhe biznesin, dhe shumë pak vëmendje nga lexuesit. Unë shpresoj që qytetarët në ditat ditës janë bërë më ndërgjeshëm edhe
sigurisht ka shumë problematika në informim, po dhe ndërgjegjësim, dhe është e nevojshme që media të bëjë rolin e atij që e orienton lexuesin. Nuk mund të jetë gjithmonë media e interesuar që të jetë në bazë të shitjeve apo në bazë të vëmendjes. Po, por ndoshta mungesa e informacionit të gazetarëve, se ju e përmendni pjesën e historisë kur edhe kemi punuar bashkë, kanë kaluar goxha vite. Po, gazetarët e sotëm të portaleve nuk kanë shkuar ndonjëherë në një vend ngjarë që të kenë gjak para syve të tyre. Një pjesë e mirë e tyre nuk njohin selitë e partive dhe nuk dinë edhe institucionet, zyrat e institucionet që mbrojnë mbrojtjen e konsumatorit. Dhe e kisha në aspektin që mungesa informacionit tyre e mënyrës ku të kërkojnë informacion, po vetëm me copy-paste, nuk duhet të hyjë pjesës gjobave. Kjo përbën panikun ndaj të konsumatorit dhe pastaj edhe atë trysnin ndaj institucioneve. Ka gjithmonë drutë të shtrëmbërt, ka gjithmonë drutë të shtrëmbërt, po në ato media që janë serioze për pjesët e tjera të informacionit, informacioni për sigurinë e konsumatorit është i mangët edhe sot e kësaj dite. Për pjesën pasaj të abuzimit, është patjetër që ka rast të abuzimi nga portalet paregjistruar anonime që mund të abuzojnë, por panika shkaktohet ama, sepse po hyrin në rrjetet sociale. Një gazetari pa informuar mund të bëjë gabime. Është roli i medias që duhet të ketë gazetar profesionist, të trajnuar, të informuar, edhe këto diskutime që po bëjmë neve ndikojnë deri diku që të rrihet vëmendja dhe të ketë më shumë fokus edhe nga kolegët tanë. Problemi është që në rast se gazetarët janë të pa informuar, nuk kanë vëmendje. Në rast se janë të keq informuar, mund të çojnë në panik për situata kur ka pasur raste për denoncime. Dhe është gjithmonë pastaj shumë e dëmshme që të krijohet mungesë besimi të qytetarët edhe për të cilë raportime, kur ka raste që denoncojnë qytetarët dhe nuk trajtohen. Kjo është më e rëndë pastaj. Problematika është aktuale dhe ne jemi konscient që media nuk është në momentet më të mira, por unë sidoqoftë nuk jam te pjesa e fajit vetëm tek portalet, sepse nga njëra anë mediat online kanë krijuar lehtësinë apo mundësinë e gazetarëve që janë të pavarur dhe dëshirojnë të denoncojnë edhe biznese që në mediat kryesore mund të jenë të kufizuar deri diku nga politikat editoriale apo reklamuese. Është një mundësi e mirë dhe media online. Nuk duhet Jo, pa tjetër që po, që është e informacionit sak. Refraktar ndaj medias online, jo të gjithë janë duke manipuluar. Pjesa informacionit sak, nuk them për të fshehur informacionit. Unë them që në çdo rast duhet marrë me prova, edhe në rastin e denoncimeve. Nuk mund të bëhet ka media që dërgojnë qytetar një fotografi, ato media dërgojnë qytetarët fotografi dhe nuk kanë asnjë filtr. Ekzistojnë media të tilla, të cilët kanë shikueshmërinë shumë të lartë, kushdo mund të abuzojë me identitetin, me personalitetin e çdo qytetari, jo vetëm për pjesën e një produkti që mund të thotë është i dëmtuar, i prishur, i mykur dhe dëmton dhe markën, ndoshta në mënyrë të qëllimshme, po ky është problematike pastaj kur nuk filtrohen. Çdo gazetar që merr një informacion duhet ta ndjeki, ta verifikoj, të marrë prandaj duhet të jetë informuar që të di dhe ku të drejtohet për informacion. Në rast se është një situatë alerti që ka ardhur në institucionet publike, duhet të marrë edhe një anë burim tjetër të verifikoj lajmin që i ka ardhur nga qytetarët. Tu patjetër që profesionalizmi është i nevojshëm në çdo rast dhe është aja përpara se të hyjmë pastaj te qëllimet e caktuara që kanë. Zoti Gjipal, po është ida, më fal. Në fakt, pyetja që shtrove shumë interesante, shumë pak për vijuar më tej diskutime, sepse ju shpesh keni qenë ftuar në Akademinë e Konsumatorëve dhe në fakt ne bashkë kemi diskutuar të raste se sa profesionale është media në trajtimin e ankesave. Por po sa saj që tha zoti Kase, do doja të theksoj që shpesh herë vetë gazetarët kanë pak qartësi në lidhje me institucionet dhe me objektin e veprimtarisë së tyre apo kompetencat. Shpeshherë ka pasur plot raste, shpeshherë apo ka pasur plot raste ku janë kanë nisur me sigurinë ushqimore ose kanë nisur me produkte jo ushqimore, kanë janë drejtuar dhe kanë orientuar qytetarët drejt autoritetit kombëtar të ushqimit dhe pastaj kanë qenë në siguri ushqimore. Pa të tilla raste ndoshta nuk mund të jenë shumë të mëdha, por ekzistojnë, krijojnë problem në gjykimin tonë pranë konsumatorit, sepse e orientojnë gabim. Që shprej qartë që këtë gazetar nuk është profesionist.
asaj në lidhje me trajtimin e ankesave është plotësisht e drejtë ajo që ka gazetase, që në momentin që çdo individ merr një ankesë, ose qoftë gazetar apo jo, ashtu sikur se veprojmë dhe ne të drejtojmë kur të bëjmë ankesat për institucioneve publike në emër të konsumatorëve, fillimisht bëhet një kontroll apo shikohet dhe analizohet një nëse ka një marrëdhënie si është provuar të marrëdhënie juridike që ekziston ndërmjet palëve dhe cili është shqetësimi kryesor. Pastaj, për të thënë vërtetën, kemi dhe plot raste ku nëse është synuar që prishet imazhi, pra të shkaktohet një dëm pasuror nëse jo pasuror një tregtar të caktuar, në këtë lloj marrëdhënie konsumator tregtar fala me dobët është konsumatorit, që do të thotë që tregtari ka shumë të lehtë që ta padisë tek konsumatorin apo gazetarin, në këtë rast drejtohet gazetarit që nuk ka një fajl të konsumatorit, për çmim të imazhit. Dhe të të gjithë situata, rezultati mos kalim të kërë gjithë, dhe të përmën pak më parë, po gjithashtu e se të mos verifikimit, apo mos një është institucioneve dhe publike, të shërkëse në bumer hangë për gazetarin, të pejtë dure që problem do të një dëmë shumë të madhë lërë monetarë. Qartë. Në fakt, para pak kohë është po e të regoj shkurtimisht, nuk ka shumë punë një, 2-3 javësh, më dërgon të dikush një fotografi në rrjetet e mija në formë denoncimi. Ishte tapa e një produkti kosi, shqiptar. Dhe thoshte, ja këta po na helmojnë, po na bojnë, denoncoje, publikoje e këta. Dhe pyetja e para, tapa nuk shije, aty ku ishte data skadences, nuk funksionon të, pra nuk lexohej. Dhe i them zonjës, a ke bletë tek prodhuesi apo në market? Sepse pak nga emri ishte femër, pavarësisht se duke që ishte emër artist, ishte personi pa foto e tjera, pa dhona. Dhe sepse fajn ta kanë, qofse ka skaduar ka marketi, nuk e ka prodhuesi, pra ti s'mund ta dëmtosh atë, qofse ka mbajt marketi mbi atë. Dhe jo po na helmojnë, thash, por ne zakonisht se pastaj e ktheva me qeshur, kosin ne e përdorim mbasi helmohemi, kosi nuk të helmon. Dhe ideja ishte që ai kishte fshirë datën e skadences vet. Dhe ja, si fshihet data e skadences, doli tek ideja, pra që sa lehtë u fshihet. Por konsumatori dhe në këtë rast edhe media, portalet, gazetarët, media, duhet ta dinë që data e skadences një produkti nuk është që të fshihet me dorë, pra nuk është prodhuar që ajo të mos fshihet me dorë. Ajo është prodhuar që të qëndrojë në gjitha hallkat e zinxhirit, që nga prodhimi derisa të vinë tavolinë e konsumatorit pa u dëmtuar. Kaq është detyra e prodhuesit tek ajo. E thash si një info për në kuadër edhe ndërgjegjësimi, në fakt edhe njerëzve sepse rrjetet sociale tashmë çfarë nuk po bëjnë për ta përforcuar atë çfarë tha zonja Teliti. Gledis, një tjetër nismë, lëvizje, iniciative juaj është edhe konventa kombëtare për integrimin evropian. Ka pasur disa module në fakt, në Mosgaboj është mbyllur, ka qenë moduli i fundit, po, moduli 5. Çfarë ka synuar, sepse aty është përmendur gjithmonë edhe pjesa e konsumatorit. Në fakt, në gjitha modulet është folur për konsumatorin, për mbrojtjen e tij. Po, konventa në fakt e integrimit është një platformë dialogu midis aktorëve jo shtetëror dhe institucioneve, e cila vazhdon që prej 2016-ës e nisur, si pas modeleve që ndiqen në fakt në shumicën e vëndeve të Balkanit, po dhe disa vëndet e Europës qendrore dhe lindore, ku në mënyrë të vetë organizuar, aktorët jo shtetëror diskutojnë bashkë me ato shtetëror çështjet e rëndësishme të integrimit evropian, duke përpjekur të jenë sa më konkret, pra me çështjet të cilat prekin drejt për drejt qytetarët, grupet e ndryshme të interesit. Dhe pjesë e konventës sigurisht që është dhe pjesa e sigurisë ushqimore, mbrojtjes konsumatorit, zhvillimit rural, agrobiznesit, gjithë elementëve të cilat janë të ndërlidhur me njëri tjetrin dhe janë pjesë e integrimit evropian, për një farë mënyrë edhe janë pjesë e gjithë legjislacionit, institucioneve cilat janë vazhdimisht në ndryshim në Shqipëri, si pasoj këti procesi. Dhe gjatë sesioneve ndryshme që janë realizuar ndër vita, kemi arritur një numër prej 60 sesionesh dhe sigurisht do të vazhdojmë dhe në këtë vita apo vitet e ardhshme, janë vërre disa problematika cilat përsëritën në fakt, sepse jo vetëm janë të vështira, pra nuk mund trajtohen në mënyrë të menjëhershme, por kanë edhe një kosto nga mbrapa, që kryesisht është tek institucione shtetërore, por edhe tek biznesi, sa i takon pjesës mbrojtjes konsumatorit. Dhe
Ajo që ne përpiqemi të bëjmë është të tregojmë që ky proces ka dhe kosto, nuk është vetëm përfitime, sigurisht ka lehtësira, mbështetje nga institucionet europiane, fonde europiane të cilat ndihmojnë në këtë proces, por në tërsi ka kosto për prodhuesin vendas, që nuk është përshtatur apo do kot përshtatet me këto standarde të larta europiane, sepse do të thotë që ne një prodhues shqiptar konkuroj me prodhuesin europian, që ka vite që ka arritur ato standarde, ka vite që merr mbështetje nga fondet europiane, pra nuk është një konkurrencë drejt në këtë kuptim, por këto janë kosto të këtij tranzicioni, pra këtij procesi integrimi që duhet kjen parasysh. Pra jo çdo gjë në procesin e integrimit europian është me përfitim për gjitha palët. Dhe shpesh ka ndodhur dhe më parë që janë verifikuar këto kosto mbasi ka ndodhur vendimarrja. Një rast shumë i diskutueshëm ka qenë me marrëveshjen e stabilizimit të asociimit, e cila hyri në fuqi 2006-ën, pjesa tregtare. U hoq dogana e gjithë produkteve, shumicës produkteve europiane, tek ato shqimore dhe e birës. Dhe ndodhi që prodhuesit shqiptar, që ishin zinin peshën kryesore të tregut, e pan konkurenca, ishte shumë e fort, dhe u ul shumë mbulimi tregut nga prodhuesit shqiptar, sepse tashmë pa dogan, bira e huaj europiane, cilësore, sigurisht, ishte më konkuruse se ajo shqiptare. Dhe në momentin që u negociuan këto periudha tranzitore, nuk u morë parasysh ky element, që ne kishim një treg të ndërtuar të brëndshëm, me prodhues të brëndshëm, i cili u dëmtua shumë, ju desh vite për të rimar veten, për shkak të këtij gabimi që u bë, duke mos u konsideruar si një fushë e rëndësishme e cila duhej mbrojtur. Dhe në këtë proces të negociatave, ne kemi shumë hapësira që të kujdesemi të mbrojmë prodhuesit shqiptar, të bëjmë gradualisht kalimin e tyre në standarde europiane, duke i mbështetur, si që po ndodhë në disa fusha, por jo në gjitha, për fatkeq, sepse dhe burimet janë të kufizuara, dhe duke informuar, pra duke i përgatitur që mos bëjnë investimet gabuara që nesër nuk do vlejnë, duhet t'i vëndrynin, por të orientohen drejt skemave cilat funksionojnë dhe në bashkimin Europian, duke rritur cilësin gradualisht dhe duke garantuar tregun me prodhim. Gjedis, ndoshta këtu duhet teksuar me dhe për dëgjusit që vetë biznesit duhet t'jeti përfshirë, për të arsye duhet t'jeti përfshirë në të tryeza, që të shprej shqetësimet e ti dhe të jeti informuar. Pa. Nuk mundet që t'ngjeli procesi vetëm në duart e atyre që do ulen të negociojnë, se nuk e kanë informacionin e sakt, apo nuk e dinë se çfarë është parashikimi. Është dhe pamundur që të kesh informacionin e sakt nga zyrat ku punohet, ku shumica ekspertëve punojnë. Është pikërisht kjo pjesë e dialogut që shumë e rëndësishme, sepse sjell informacionin që vjen pikërisht nga tereni, vjen nga biznesi, vjen nga qytetarët, nga grupet e interesit dhe pikërisht ato problematika që ndeshen. Dhe në rast se biznesi është i informuar dhe prezent, besoj se vendet e tjera kanë pasur eksperienca që kanë kërkuar nga Bashkimi Evropian fonde mbështetje apo shtyrje të afateve të hyrjes në fuqi. Po, periudha tranzitore. Periudha tranzitore, që çdo gjë është e parashikueshme kur ti e kërkon në kohë dhe ka zgjidhje. Nuk është se BE-ja vjen me detyrimin që do të shkatrohet biznesi jot, se dua unë tani dhe pa. Po gjithë se ti nuk e negocion. Kjo është negocimi, që ti negocion për afatet dhe mundet dhe të sigurosh fonde nga mbështetje nga Bashkimi Evropian. Në rast se negociatorët nuk do e kenë informacionin, nuk do din të kërkojnë të mbështetje, do gjendemi përpara një fakti të kryer që mund të sjellë dhe problematik për biznesin shqiptar. Kjo duhet të theksuar edhe më shumë. Dhe kjo është dhe eksperienca që na tregon që sigurisht administrata me burimet e saj që ka, ne jemi vend i vogël, pra kemi një administrat kufizuar, është pamundur për një proces për reforma kaq të mëdha të mundet që t'i përgjigjet administrata. Ne po shohim me reformën drejtësi që ndonëse i reformën mirë ka sjell vonesa, ka sjell problematika në çështjet gjyqësore, në shtimin e apo vonesat në trajtimin e tyre.
jo më morinë reformave që duhet të ndërmeren në 33 kapituj që do negociohen. Dhe këtu duhet pa tjetër bashkëpunimi dhe ndihma e grupeve të ndryshme të interesit. E para për mbrojtur interesin e tyre që preket, e dyta për të kontribuar në këtë proces. Do flasim në pjesën e tretë, fakt edhe për pak për platformën e partneritetit, sepse grupet e interesit aty janë ftuara, por un kam konstatuar që ka një pjesëmarrje të ulët, një interes të ulët të treguar, dhe në fundfund ata do dëmtohen, edhe siç ishte rasti i historisë së birave. Një tjetër mesaj promocional në fakt para spotëve publicitarë. Në vitin 1932, familia e mbretit Zog vendosi të përdorte për konsum ujnë më të mirë shqiptar. Nga burime që njëshin si më të mirat, mori disa kampion dhe analizojnë laborator të ndryshëm jashtë Shqipërisë. Një laborator në Vjenë nxori si rezultat se ujë më i pastër është ai i burimit qafshtamës, i cili sot njihet si kroj i ndonës mbretresh. Ndaj, ne i rekomandojmë edhe sot ujnë qafshtama, i cili buron në një zonë mbrojtur natyrore dhe është i vetmi që mbushet në burim në lartësi 1350 metër mbi nivelin e detit. Qafshtama është naturalisht i pastër dhe me zero nitrate. Është ujë i pastër me magnez, por edhe me tjera minerale të rëndësishme për trupin e njerëzit. Ujë qafshtama është ujë i shëndetit. Hapësira e spoteve publicitare sërish në pjesën e tretë në Alert. Jemi sërish në studio në këtë pjesë të tretë të Alert, ku po flasim për rëndësinë e mbrojtjes konsumatorit të drejtave të tij, fuqizimin e tij në raport edhe me integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Zoti Gjipali, e përmenda pak të pjesa e kryezave të partneritetit. Sigurisht ju i keni udhëhequr disa prej tyre bashkë me Ministrinë e Financave për 4 prej kapitujve, por ndoshta të tjera për cilat unë nuk jam në dieni. Si kanë ecur dhe a ka pasur interes, grupet e interesit për të qenë pjesë e tyre, në fakt dhe konkretisht biznesi? Sepse çdo ndryshim reflektohet edhe tek ata. Po, do të thosha që nuk ka qenë në nivelin e dur interesi, por është e kuptueshme për faktin se ndodhin shpesh tryeza diskutimi, konsultimi, që në fakt janë formale dhe nuk prodhojnë rezultate, pra nuk dëgjohet vërtet zëri i grupeve të interesit dhe të biznesit në këtë rast specifik. Dhe ka një paragjykim do të thosha që në farmacë është dhe i drejtë për shkak se shpesh nuk ka funksionuar ky proces. Ndërkohë që tryezat e partneritetit në fakt janë një instrument ndryshëm, sepse janë një instrument i përhershëm. Pra, gjatë gjithë procesit negociatave, këto tryeza do të mbahen dhe shoqërojnë negociatat, pra do të ketë konsultim të vazhdueshëm. Kjo e bën që të krijohet kjo urë që mungon e bashkëpunimit me grupet e interesit, të jetë publike, të jetë e hapur, sepse ne shpesh dim që biznese ndryshme kanë akses në kora ndryshme me zyrtarë të ndryshëm, pra në varësi të lidhjeve shpesherë dhe personale, që është me letë për të komunikuar e për të transmituar një problem, se sa në mënyrë institucionale në përmjet tryezave dhe publike, si që janë tryezat e platformës partneritetit. Është një model europian që sigurisht do kohë që dhe të adoptohet, të brendësohet në kulturën tonë, por do thosha që ka element pozitiv, sepse ndonë se në fillim u desh kohë pra të informoheshin grupet ndryshme, të bëheshin aktivisht sesione informimi, tashmë ka pjesëmarrje, nuk është e mjaftueshme do të thosha, por janë të ngritura, sidomos për në pjesën e 12 kapitujve që janë dhe kryesorë që mbulon Ministria e Ekonomisë dhe Financës, janë të gjithë tryezat janë të ngritura, aktualisht janë nga 33 kapituj, 24 tryezat ngritura, 7 janë në proces, dhe dy tjera janë ende pa ngritur për shkak se s'ka pasur interes nga grupet e interesit. Dhe është e rëndësishme që të rritet pjesëmarrja radhë të parë, dhe e dyta, pastaj, cilësia e diskutimit që bëhet në këto tryeza. Pra nuk mjafton, sepse fillimisht kanë funksionuar më shumë si informuese, pra institucionet, ministria në këtë rast, ka shprehur gjithë informacionin, dëshirën e mirë për të ndarë informacionin, pra cilët janë hapat e procesit negociatave, çfarë po ndodh tani, cilët janë dokumentet kryesore që mund konsultohen,
Por ka ngelur këtu. Tani nevojitet një hap më përpara që duhet të hedhur nga grupet e interesit. Të kërkojnë informacion specifik për fusha cilat ata kanë interes, të kërkojnë mbledhje tryezave, sepse lejohet, pra një tretë antare mund të kërkojë ngritje në një tryeze, më falni, mbajtje në një tryeze me një temë të caktuar që shqetëson të grupe, dhe ministrit janë detyruar që ta bëjnë të tryezë dhe nga ana ministrisë, ai që udhëheq tryezën, ai ose ajo është negociatori për kapitullin për katës, pra në nivelin më të lartë të mundshëm, plus sigurisht dhe stafi që merret me procesin e integrimit. Pra duhet të përdoren më shumë, duhet të jenë më aktiv dhe biznesi, që flasim, është një prej aktorëve, po kemi dhe sindikatat, kemi organizata shoqërisë civile, kemi rrethet akademike, pra universitetet, kemi dhe pushtetin vendor i cili merr pjesë. Pra, ka një, është një konglomerat e cila në farë mënyre prek gjithë ato grupet kryesore të interesit që ekzistojnë në Shqipëri dhe që kanë çfarë thonë, kanë çfarë japin në procesin e integrimit evropian. Fillimisht më të rëndësishme dhe ato që janë pjesëmarrëse janë organizata të mbrellë, për shkakun siç është Bashkimi i Dhomave të Tregtisë, apo Këshilli Agrobiznesit Shqiptar, dhoma të tregtis, Unioni dhoma të ndryshme që janë bashkëpunime pra me shtetet ndryshme që kanë dhe informacion, kanë dhe staf që dinë si të trajtojnë çështjet ndryshme, por do duhet zgjerohet dhe më shumë dhe me bizneset cilat preken drejt për drejt nga ky proces dhe ne kemi një pjesë të mirë të bizneseve në fakt që kanë informacion. Kjo vjen nga eksperienca që ne si organizatë kemi pasur me disa prej tyre, për shembull për riciklimin, që duke qenë që punojnë me tregun evropian, i njohin shumë mirë gjithë legjislacionin evropian, njohin dallimin midis boshllëqet që ka legjislacioni shqiptar me atë evropian, dinë se ku do shkojë legjislacioni jon, sepse e zbatojnë atë evropian, për shkak se tregtojnë në vendet evropiane dhe importojnë gjithashtu, dhe pra kanë informacion shpesh dhe më të mirë, më të abdituar se sa zyrtarët e institucioneve tona, që kanë një ngarkesë të madhe dhe kanë pamundur për të patur informacion mbi çfarë do lloj fushe. Dhe kjo ekspertizë, kjo njohuri duhet patjetër që të kontribuojë në këtë proces, sepse radhë parë e gjithë procesi përfiton, më shpejt, më cilësor, radhë dytë dhe gjen ato zgjidhje më të mira për ta dëmtuar sa më pak dhe për të përfituar sa më shumë për biznesin e për shoqërinë shqiptare. Duhet kuptojmë diçka që procesi integrimit ne dim atë stacionin e fundit, pra dim kemi objektivin që është hyrja në Bashkimin Evropian, që ka një sër kushtash, por rrugën që do zgjedhim e kemi në dorë. Nuk na imponohet Bashkimi Evropian. A thotë, ky është targeti, ne ju ndihmojmë, të arrini këtu, se si do arrini, nga do i dilni, është zgjidheni ju në modelin më të mirë që të dëmtohen sa më pak shoqëria të përfitojë sa më shumë. Pra është dhe në interesin e tyre, sigurisht dhe në interesin tonë. Qartë. Do shkojë një moment tek zonja Teliti, në fakt. Unë e kam pamundur për shkak të lidhjes në Skype të luaja në ekran, në fakt, një raport të sotëm që jam i sigur që e keni parë Trapexit. Pra për produktet jo ushqimore që nuk janë konform standardeve dhe rregulloreve të Bashkimit Evropian. Pra, cilat janë këto? Unë thashë kam parë sepse na vinë në email të përjavshme, por me idenë që ta dinë konsumatore, cilat janë këto produkte që rëndom mund gjenden lirëshëm edhe në tregun shqiptar, për shkak edhe të mungesës filtrave, të pamundësisë që në doganat, mungesës kontrolleve në tregje, nga një inspektorat i vetëm që kemi me aq pak njerëz. Pra, sa të rrezikuar jemi edhe nga këto, sepse janë shumë produkte për cilat konsumatorët as nuk kanë asnjë informacion. Ne themi konsum, siç e përmendët edhe ju në fakt, për gjithçka që konsumojmë si ushqim, por në fakt jo. Ka edhe pafundësi produktesh të tjera.
Po, në fakt, njësoj si juaj dhe mua më vjen çdo ditë premte në mëngjes herët njoftimi nga RAPEX për të gjitha produktet cilat qytetet anëtare të Bashkimit Evropian i kanë alertuar si produkte që shkaktojnë problematika apo nuk janë në konformitet në lidhje me rregulloret apo direktivat e Bashkimit Evropian. Sot, produktet kryesore cilat ishin alertuara, por jo vetëm sot në fakt, vazhdojnë ende të jenë lodrat e fëmijëve, qoftë për fëmijët nga 0 deri në 3 vjeç, por edhe për fëmijë më të rritur, kryesisht këta për shkak të rrezikut kimik që paraqesin, por gjithashtu edhe se rezultati pjesëve të vogla që mund shkëputen dhe që sjellin si pasoj shkak mund të mbyjnë, pra nëse gëlpiten nga fëmijët mund të shkaktojnë mbyjtje. Gjithashtu, vazhdojnë ende të alertohen çdo javë rrobat e fëmijëve për shkak të materialeve që ato kanë. Sot kishte një sër produkte të higjienës personale dhe në fakt një trajnim që zhvillova sot të gjithë ushqetuan sepse ishin të firmës Borotalco apo të Zori d'Oriente, nuk duhet të bëjnë në fakt le të themi marketing negativ, po të faktën janë firma cilat janë në produktet shqiptar, janë në tregun shqiptar, por sërish dhe për këtë të rrejtë me mëndin që nuk dua që të shqiptoj konsumatorin në masë, sepse edhe në këtë rast është nevojshme që të bëhet krahasimi me numrin e lotit, me vendin e origjinës dhe me të dhënat e tregtarit. Pra jo gjitha produktet që janë në treg dhe që nxirren nga BE-ja si produkte që nuk janë në konformitet, janë të njëjta me ato që shiten në Shqipëri dhe që automatikisht shkaktojnë dëmtim në shëndetin e në sigurinë apo në mjedisin në raport me konsumatorët. Produktet të tjera të cilat alertohen këto javë janë dhe bizhu të ndryshme të cilat vendosen nga top nga temat ashtu edhe nga mishkujt, produkte të cilat lidhen me për shumë produkte të për bebet, si kurse mund t'jen karoca, si kurse mund t'jen krevate për fëmijët, por produkte elektroshtëpiake, tipikisht RAPEX, si kurse dhe ju mund t'a keni parë, alerton probleme me, këto, me poliprizat, apo me prizat, apo karikues të ndryshëm, të cilët nuk janë në konformitet, dhe që shpesh herë mund t'jen si pasoj vjekjen. Mund të përmendim këtu makina të llojeve nga më të ndryshmet apo dhe sedilje që vendosen në makina për fëmijët e nitur. Pra sigurisht edhe ju e thatë, Bashkimi Evropian alerton çdo ditë premte të gjitha produktet jo ushqimore kryesisht, pasi RAPEX i referohet produkteve jo ushqimore, ndërsa RASF është pikërisht sistemi alertimi për sigurinë për produktet ushqimore. Në këto raste, ata njoftojnë çdo ditë premte në mëngjes në lidhje me produktet që kanë dalë. Dhe sikurse mund të shikohet, masat jo vetëm përcaktohet tregtari, dëmi që shkaktohet konsumatorit me cilën nga direktivat apo rregulloret apo aktet e Bashkimit Evropian nuk janë në përputhshmëri, por gjithashtu tregohen edhe masat që janë marrë nga Bashkimi Evropian, sikurse më thjesht ndjerje produktit nga tregu, pra tërheqje nga ana e tregtarit që ndjerë nga tregu, dhe njëkohësisht detyrimi për njoftuar dhe njoftimi i konsumatorit që të gjitha këto produkte, të cilat ai disponon të kthehet tek tregtari dhe të dëmshpërblet, duke dhënë edhe të dhënat përkatëse. Ka dhe produkte të tilla, të cilat ndoshta mund mos jenë në konformitet për shkak të elementit caktuar dhe në këtë rast sërish të rriqen nga tregtari për të sjellë në konformitet dhe më pas për të për të shqitur sërish në Bashkimin Evropian. Më duhet të shtoj këtu të pasë nga diskutimet që kam me të gjithë nga trajnime apo aktivitetet të ndryshme informuese apo ndërgjegjësuese, të gjithë janë të shqetësuar që nëse këto produkte do të nxirren nga Bashkimi Evropian, tregjet më disponibël për të shitur dhe për të tregtuar më tej janë pikërisht vendet e Ballkanit Perëndimor apo vendet e rajonit, të cilat ku nuk kemi ende shtet anëtare. Në këtë rast, sërish për produkte të tilla edhe shteti ynë nëpërmjet inspektoratit që ju përmendët apo dhe inspektoratet të tjera në varësi të fushës së veprimit dhe kompetencave marrin dhe këto alerte, kështu që jo domosdoshmërisht të gjitha këto produkte le të themi shiten në tregun në shqiptar apo dhe në vendet të tjera të rajonit, sepse njoftimi për shkak të sistemit që kanë vendet e Ballkanit dhe tashmë në proceset që kemi hyrë e marrin dhe ne njoftimin dhe në institucionet tona në të tilla raste veprojnë. Më fal, ndeshet në rrinë, më fal. Këtu besoj është roli i gazetarëve i medias, se kur vjen një alarm i ngritur për një produkt saktuar, dhe ajo mark, aji brand mund të shitet edhe në Shqipëri, por në fakt
kur vjen informacioni vjen me numër të caktuar serie dhe pa, me numër lote. Ajo seri lote nuk ka hyrë fare në Shqipëri, mund të bëjë dëm. Dhe një interes qytetar që mund të dëmtoj biznesin në mënyrë të pafajshme, sepse gjithë qytetarë që të lexojnë emrin e markës nuk do shkojnë ta blejnë më të nesme, është roli i medias që tjetë sa më profesionale dhe të shpjegoj si duhet që ky lot vërtet ose kjo markë vërtet është dhënë alarmi për një parregullsi në prodhim ose një dëmtim, por ky lot nuk ka hyrë në Shqipëri apo a ka hyrë ka s'ka hyrë ky lot në Shqipëri. Ktu duhet kontakti edhe me biznesin, këtë një informacion. Jo, patjetër. Në fakt bashkëmerësitë ne i bëjmë share si linke nga faqja e Komisionit Evropian RAPEX-it, njerëzit që njerëzit janë të kujdesshëm vetvetiu dhe edhe për t'ju treguar se një X produkt vërtet mund mos gjendet në tregun ton. Ose mund të dhe gjendet, sepse ato nuk e lidhen me Shqipërinë. Ne jemi të regjistruar unë dhe rësita, ato nuk ju vinë gjithë dhe. Në ato faqe që vinë emailet, raportet javore. Shtu që njërë gjithmonë e kanë gazetarët mundësin për t'i gjetur, sigurisht po duan, regjistrohen, ju vinë emaila për ato alertet rast, nga rast për produktet ushqimore, por ajo që do doja të diskutoja në fakt edhe me ju në formë edhe si konsumator. A mund të dohi dhe pak rani? Pa tjetër, Ersida, me kënajsi. Në bimë të asaj që sa pasaj do t'i tase, prandaj unë në fakt përmënda dy emra dhe pasaj u të rrusha disi për të mos shkaktuar dhe mas një trektarit të rrumë që. Por, po të shojmë në tërsi që politikat e bashkimit europian, po di të tjone për tjere në rëmëtare, në udhëzimet e tyre, në programet e tyre, apo në agenda që lidhen me mbrojtjen e konsumatorit, për post këtyre komponentëve kërkohet që dhe vetë konsumatori të informohet dhe të ndërgjegjësohet. Do të thotë në një farë mënyrë i kjetë dhe bara konsumatori që të jetë i vëmendshëm dhe kujdesshëm në produktet që vlen. Prandaj është shumë e rëndësishme që media të duhet të rrojë që sa po sa. Pra pavarësisht alertimit të verifikohet dhe të shikohet kush ka qenë prodhuesi, sepse një si produkt mund të prodhohet nga tregtarë të ndryshëm, dhe të kontrollohet me shumë kujdes pikërisht loti apo dhe vendi i origjinës. Prandaj Bashkimi Evropian në alertën dhe njoftimet që bën i jep të gjitha fotografa. Që do të thotë që sot nëse një media dëshiron që të informojë qytetarin në lidhje me këto produkte të cilat kanë dalë jashtë tregut të Bashkimit Evropian, shkak se nuk kanë qenë në kompetencë. Atëherë është duhet të jetë shumë i kujdesshëm që përcaktoj prodhuesin, tregtarin dhe specifikisht lotin. Sepse jo i të mund të ndonë që të gjithë gjitha produktet të kemë sikurisht të problem, pra më të këtë vetëm të qartë. Në fakt, ju thoni që unë s'doja t'i dëmtoja bizneset, por unë do doja t'i dëmtoja në qofë sa ta abuzojnë me ne. Dhe, por fatkesish në këtë vend, çudia më e madhe nuk zgjat as 3 ditë nesër dhe lingjare tjetër që harrohet. Sepse sa herë kanë denoncuar që shqiptarët po vidhen masivisht me peshën e bukës, raportin peshë çmim apo nga deklarimi peshës bukës, dhe sot gruri ka shkuar, çmimi i grurit në bursë është më lirë se sa kur filloi lufta në Ukrainë para një viti e ca, dhe çmimi ka shkuar është 100 lekë prap i bukës. Për një bukë pa standard, nuk e dim sa peshë ka, pavarësisht sa është deklaruar, dhe ju e dini, ju edhe ju Ersida, që unë e peshoj her pas here, dhe asë një mas nuk është marë. Siç unë kam bërë, kam filluar të blej disa, se duhet a lidhe dhe me pjesën e edukimit konsumatorit, atë vëmendjen dhe tyrën e konsumatorit. Unë kam njësur blej disa detergent, dhe do t'i peshoj, do t'i mas numrin e larjeve që kanë. Sepse një detergent, para pak ditës, dhe unë po i shikoja në fakt për nivelin në raf, nëse kanë gjithë njëjtin nivel, sigurisht importi dhe prodhim shqiptar, një detergent thoshte në mos gaboj 74 larje. Dakord. Në pjesën e pasme kishte 3 nivele numrash larje. Pra, thoshte në qofse është lavatriqja 5 kg-she, lan 74 herë, 74 larje. Nëse ishte 7 kg-she, diçka më pak, nëse ishte 10 kg-she, edhe më pak. Pra atëherë, cilin detergent me çfarë numri larjesh mori konsumatori? Se konsumatori thot 74 larje, pa e logaritësa ka lavatriqe në shpi. Pra ka një farë edhe mashtrim të bardhë, por unë sigurisht do t'i marrë me masën e tyre, do t'i masë me kamera nëse i kanë 74 larje apo 50 larje sa kanë të deklaruara. Veç kësajt, në raport edhe me rritjen e çmimeve, në fakt është një mashtrim i bardhë, që kur rritjen çmimet, por mos rritur çmimin ulin cilësin, edhe pavarësisht se kanë të deklaruar, për shkak një
pas dhomës, në qofë se ka qenë 100 ml, sot është 75. Nuk ka rritur shmimin, ka ulur peshen. A duhet jemi dhe vetë më të ndërgjegjësuar për atë çfarë marrim dhe pastaj mos shkojmë në shtëpi dhe ta hedhim rrjete si shqetësim? Po, është e vërtet pjesa e informimit që në radhë parë fillon nga vetja. Gjithë ne e shohim që si konsumator që jemi, që shpesh dhe për shkak për fort zakoni, nuk i konsiderojmë ndryshimet që ndodhin, si në çmime, si në cilësi, si në përshkrime. E rëndësishme është që nëse çdo gjë është e qartë, është e përmendur sipas standardeve të përcaktuara për treguar përmbajtjen, për treguar që reklamat mos jetë mashtruese, pra të jetë sakt, tregoj atë që ndodh. Në radhë parë është përgjegjësi e jona, pra sepse kur shkelen këto parametra, më pas janë institucionet që duhet ndërhyjnë. Po flasim vetëm për pjesën e informimit dhe këtu qytetarët duhet jenë të shumë të përgjegjshëm. Sot, për fat mirë, kemi shumë burime informacioni. Mjafton çdo gjë është një klikim larg në internet, pra mundim të kërkojmë shumë mirë. Por jo të gjithë kanë mundësi ta përdorin ata. Bëhet fjalë për shtresat e moshës së tretë, që kanë më të vështirë për të marrë informacion, apo dhe qoftë dhe fëmijët, cilët janë konsumator, pavarësisht se prindrit kujdesen, por dhe ata vetë janë konsumator të shërbimeve, të ushqimeve të ndryshme, jo vetëm në familje, po në kopshte, në shkolla dhe ka nevojë për një informim që me brezin e ri, po ashtu ka nevojë për kujdesje për ata që nuk kanë mundësi për të marrë informacion ekstra. Dhe nga kjo më kujtua dhe pjesë e aksioneve që kemi ndërmarrë, ka qenë dhe një manual për mbrojtjen e konsumatorit, që është prodhuar pikërisht për treguar dhe pjesën e kujdesit që duhet bëjmë, po dhe ankesave ku duhet i drejtohen. Sepse ka një mungesë informacioni në lidhje me kujt institucion duhet drejtohen, përveç se sigurisht tashmë çdo gjë hidhet në rrjete sociale, e para është ajo që shpërndahet, por duhet shoqëruar dhe me këto ankesa, po këto kërkesa për informacion drejtuar institucionet. Nuk mund të lihet vetëm në dorë të qytetarëve, sa do të përpiqen të informohen. Ka momente kur më pas duhet të ndërhyjnë institucionet që të bëjnë mundur kur ka ndodhur fakti për të eliminuar pasojat e ti, apo për të informuar qytetarët kur nuk ka ndodhur, kur shpesh ankesat janë në një farë mënyre krijojnë kakofoni dhe nuk dalin ato ankesat të vërteta më pas dhe futet gjithë në një fes si ai prodhues i ndershëm apo tregtar i ndershëm, ashtu dhe ata që i tregohen pa drejt në mënyrën se si tregtojnë. Dhe pjesa informimit na përket të gjithëve, nuk është vetëm tek shkolla, tek institucionet, është tek aktivistët e ndryshëm të shoqërisë civile, është tek iniciativa të tilla siç është Akademia e Konsumatorit apo Shkolla e Konsumatorit që dhe ne kemi realizuar, që cilat duhet të jenë të vazhdueshme, duhet të përgatisin biznesin, duhet të përgatisin administratën, grupet e interesit që gjithnjë më shumë informacion do ketë, ne duhet dim si të kanalizojmë, duhet dim si të përzgjedhim, kjo është sfida e të ardhmes. Rion, jemi në fund. Unë duhet mbaj theksin që në qovë se nuk tjetë informuar qytetari, konsumatori vetë, nuk mund të ankohet që është fajt të tjerve. Ne, ndoshta do tjetë me vlerë, mund të diskutojmë edhe pjesën e rritjes informimit profesional dhe të juristëve, të cilët njëse do t'jenë avokatët që mund të mbrojnë konsumatorët, të marrin dhe çështje që janë në interes publik, ndoshtë ajo të iniciuara nga një personi konkret, po t'jenë vetë juristët të cilët nisin çështje të tilla për interesin e shëndetit publik. Të shpresojmë që gjykatat do t'jenë edhe, tashme që ishte dhe një reformë drejtësie, do jenë më të shpejta në vendimarje edhe më të largë korupcionit, dhe do kemi një rezultat ku vëmendja e qytetarëve do jetë vlerësuar dhe do të shkojë deri në fund drejtësia. Po nuk qem ne të parët që interesojmë e angazhohemi, nuk do të ketë asnjëherë sukses kjo fushë. Të lidhni edhe 30 sekonda, të lutem, sepse jam në fund. Për ta mbyllur me ju.
plotësisht dakord me atë që ka u tha. Në fakt duhet jenë qytetar më të angazhuar, qytetar më kërkues ndaj vetes për të mbrojtur konsumatorët vulnerabël kurse janë ndër fëmijët, të moshuarit ose persona me pasi të caktuara. Dhe mbi të gjitha, kërkesat i drejtohen institucioneve publike, jo vetëm për mbrojtjen e interesave individual, por në fakt për mbrojtjen e interesave kolektive të gjithë konsumatorëve, përfshirë atë konsumatorin që ndodhet në veri apo në jug apo në zonat rurale që nuk ka informacione të duhura. Qartë. Zonat Eliti, faleminderit që ishit në alert. Faleminderit ju. Zoti Tase, faleminderit. Zoti Gjipali, faleminderit. Ishte kënaqësi që u kisha të treve dhe ndam me mendimet me ju. Shikues të alert, ky është fundi i programit. Në këto minuta që kanë mbetur, kemi një material, një insert, një speciale nga qyteti i Durrësit. Në fakt, në kuadër të projektit cilin e përmenda në fillim, nga informimit të veprimi, fuqizimi organizatave të shoqërisë civile, për mbrojtjen e konsumatorit, të zbatuar nga Lvizja Europiane në Shqipëri, EMA, Akademia Studimeve Politike dhe Qendra Alert. Ka pasur pra përveç pjesës së shkollës që e përmendëm, edhe sesionit e informimit në qytete të ndryshme. Një prej atyre sesioneve është mbajtur në Universitetin e Durrësit Aleksandër Mojsiu me grupe të ndryshme interesi, me pedagog, me student, me profesorë të shoqërisë civile të Durrësit, të pushtetit vendor dhe institucioneve aty. Këto lëvizje sigurisht kanë bërë që konsumatorët patjetër të jenë edhe më të ndërgjegjësuar, të fillojnë të ngrenzërin për drejtat e tyre. Gjithsesi, situata në qytetin e Durrësit nuk është edhe aq pozitive në raport me mbrojtjen e konsumatorit. Bashkia nuk ka një zyrë akoma për mbrojtjen e konsumatorit, por vetëm një person në formë, ata e konsiderojnë sektor, por në formë të ingranuar brenda një sektori tjetër. Gjithsesi, do ndjekim një material, një speciale për gjithë problematikën në qytetin e Durrësit. Ky është fundi i alert për ditën e sotme. Bashkë do të shihemi të premten e ashme në orën 21. Mos harroni ritransmetimin të dielën si gjithmonë në orën 12. Natën e mirë. Situata e konsumatorëve në Durrës ashtu si në zonat të tjera të vendit e lë për të dëshiruar. Të pashpresë për të marrë zgjidhje nëse ankohen, konsumatorët tolerojnë duke mos tentuar as të përfshihen në veprime për mbrojtjen e të drejtave të tyre, përballë abuzimeve me të cilat ndeshen çdo ditë. Në dyqanet dhe tregjet e hapura konstatohen mallra pa çmime të afishuara, diku madje mungojnë edhe etiketat në gjuhën shqipe. Ligjet mbeten në letër ndërsa konsumatori ndjehet i pambrojtur në një treg kaotik produktesh dhe shërbimesh. Ja, nuk kanë kam, se s'di mua në ku, prenaj. Për gjithë këtë tregu bukur, policia bashkjake, por mu është zero i lejon, të dalin aty për jashtë fshesin. Ja, me thamë drejtën si mi janë ku i gjikundi, them kotë. Po të drejta tona, po e dim që duhet ankohesh për të kur meri një gjë që s'pëlqen, po ku do shkosh të ankohesh, nuk zgjidh gjë. Kështu që vazhdojmë punën edhe... Në përballje me praktikat abuzive tregtare, konsumatorët janë të pambrojtur dhe shpesh të sulmuar nga gjua e ashpër e tregtarit apo ofruesit të shërbimeve. Më të rinjtë e vlerësojnë këtë situatë si nxitëse për t'u larguar nga vendi. Ku do ankohesh? Zbesoj se gjetet drejta mes i vend. Tum Shqipëri. Po keni pasur rast kur keni dashur të ankoheni që do ke tregtar? Gjithmonë. E drejta gjerë, shko pagujat e që ke konsumua dhe... Këtë tregtarit, si reagon? Këtë tregtarit, kemë në i kontrol të që vjen e i kontrolon se sa prej këtë shmime si mas dëshireve të tregtarve. Nuk kemë në i kontrol nga shtetit që ti kontroloj kasën e po njiptin e po njën në po tjetërën. Që ndjeni pa mbrojtu? I vetë mështë që të dha mundësia ikë për i këneja dhe shpëtonë. Në çdo bashki duhet të ketë një zyrë apo agjenci që të mbulojë ankesa dhe çështje të cilat shqetësojnë konsumatorin. Legjislacioni shqiptar e përcakton si detyrim krijimin e strukturave të posaçme për mbrojtjen e konsumatorit. Por Bashkia e Durrësit ndonë se më e madhja në vend, pas Tiranës, nuk ka ngritur ende një strukturë të tillë të posaçme që të përfshijë të gjithë gamën e kësaj fushe.
konsumatorët në qytetin e Durrësit nuk kanë një zyrë në bashkin e qytetit, apo nuk kanë persona përgjegjës të cilët të jenë pjesë e kësaj strukture, dhe mira është një bashki kaq të madhe të ketë një agjenci të dedikuara. Në informacionet që ne kemi, është sektori veterinarisë i cili ka kompetenca në këtë drejtim, por kryesisht artikulohet siguria ushqimore. Nuk është vetëm kjo, mbrojtja e konsumatorit lidhet që nga transporti publik, lidhet nga infrastruktura rrugore, lidhet nga shërbime të tjera që kanë në fokus dhe subjektet private, pra është një fush shumë më e gjerë që realisht ka nevojë për një drejtori të mirëfillt. E pyetur nga Qendra Alert për ngritjen e zyrës në mbrojtje të konsumatorit, Bashkia e Durrësit, në një përgjigje me shkrim sqaron se kjo zyrë ka funksionuar që prej datës 9/4/2021 me vendim numër 29 të Këshillit Bashkiak të Bashkisë Durrës. Funksionet e mbrojtjes së konsumatorit ju atashuan zyrës së shërbimit veterinar, i cili është ngritur që në vitin 1991, dhe pas këtij vendimi kjo zyrë mori emrin Zyra e Shërbimit Veterinar dhe i Mbrojtjes së Konsumatorit. E pyetur për numrin e ankesave të mbërritura pranë kësaj zyre dhe trajtimin e tyre, bashkia shprehet: numri rasteve ka qenë i konsiderueshëm dhe problematikat kanë qenë kryesisht në lidhje të moszbatimit të rregullave të jetesës në bashkësi. Mbajtja e kafshëve bujësore, kafshëve shtëpiake, ndotja akustike, ndotja ambienti e të tjerë. Moslejimi tregtimit të produkteve ushqimore në kushtet të papërshtatshme higjienike. Kontroll mbi publikimin e vendosjes dhe publikimit të çmimeve në njësi tregtare e tregje publike. Ndalimi i tregtimit të kafshëve dhe i shpendëve të gjalla në rrugë në sheshe. Trajtimi i rasteve shpeshherë është mbështetur edhe nga policia bashkiake. Kjo zyrë vazhdon të zgjerojë funksionet e saj duke u mbështetur në ligjin për mbrojtjen e konsumatorit. Përveç autoriteteve shtetërore që duhet të mbrojnë konsumatorët, struktura përgjegjëse për mbikëqyrjen e tregut janë edhe shoqatat e konsumatorëve, që njëkohësisht trajtohen nga ligji si konsumator. E kontaktuar nga Qendra Alert, e vetë një organizat që vepron edhe në territorin e Durrësit, Qendra për Konsumatorët shprehet se ankesat nga konsumatorët durrësak kanë munguar. Në këtë përballje, asnjë nga konsumatorët e kontaktuar rastësisht nuk deklaroi se është ankuar. Shumë prej tyre u shprehen se as nuk i njohin të drejtat e tyre si konsumator, të drejta që inspirohen nga parimet bazë për mbrojtjen e konsumatorëve, të miratuara nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara në vitin 1985 dhe të ndryshuara në vitin 1999. Po e dini ku duhet ankohen? Jo, se di. Po s'na vjen njëri, të kush do ankohemi? Ku ka? Ka shtet, ka qeveri, ka bashki, ku e ka? Ankohesh gjikund? As gjikund i fare. Një pjesë e qytetarëve shprehin bindjen se nuk mund të gjejnë zgjidhje edhe nëse ankohen tek tregtari, apo pranë shoqatave në mbrojtje të konsumatorit, apo edhe në bashki. Në të shumtën e rasteve kur konsumatori mbetet i pakënaqur nga malli apo shërbimi marr, ai nuk dëmshpërblehet, por ndeshet me arrogancën e tregtarit që i ofron ato. Mungesa e kontrolleve është parësore në krijimin e kësaj klime mosbesimi dhe aspak miqësore për konsumatorët e cënuar në të drejtat e tyre. Praktikat e padrejta tregtare janë një fenomen që shtohet ndjeshëm edhe gjatë sezonit turistik që është në prag. Se kam idejnë se se buon kohët të. Po të drejtat se konsumatorë njënë? Ma se kam idejnë fare. Kështë të përshem një produkt që kemi plerë, që i drejtojnë një? Po s'ka, në që se shteti s'ka një organizim që të kontrolloj objektet, që ku do në gomine, por saj s'ka vendos një që të shkoj të kontrolloj. Në kuadër të projektin nga informimi tek veprimi, fuqizimi organizatave mbi mbrojtjen e konsumatorit, që po zbatohet në bashkëpunim me Lëvizjen Europiane në Shqipëri dhe Qendrën Alert, me mbështetjen financiare të Bashkimit Europian, në kuadër të fondeve IPA 2017 në Universitetin Aleksander Mojsiu të Durrësit, është zhvilluar një sesion informues gjatë vitit 2022, ndërkohë aktivitetet e tjera janë ndërmarrë për të shtuar angazhimin qytetar dhe rritjen e ankesave. Fal bashkëpunimit me universitetet dhe njësitë e qeverisjes vendore, është mundësuar një platformë konstruktive diskutimi me sektorëve të ndryshëm publik dhe privat. Por pavarësisht kësaj, nevojat për edukim të qytetarëve për të drejtat e tyre si konsumator dhe detyrimet e tregtarëve janë ende të mëdha.